Lirë. Njakuj, njakuj e njësëm. Edhe filloj me shenjën e parë dashën. Nësë keni nevoj për dashë, e okej, unë faqë. Njakuj. Mardë një në qef dojetë me bukur gjatë kësaj dite, dojetë një më tej për rëndësi jetës intime dhe do provojni knatësi të reja. Edhe beqarët do bëjnë gjithë shka që të bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Falë mbështetjes e ujeve do jarin që limit. Situata financiare do filloj del nga del të përmirsohet. Vazhdoni të bëni kujdes me shpenzimet që ky përmirësim të jetë më i shpejt. Wow. A din qysh mua dhe po më përshtatet se financat nuk janë mirë se jam këti prej pushimi. Dashëm që ne. E kështu që kalujem të ekdemi dhe më duke të është Auloni, po që sot normalisht nuk është në regjim. Auloni ne kemi pas ditek. Okay. A, dhe kushtrimin e pas kemi? Në përgjithësi, e vlerësoni mjaft partnerin tuar për sjelljen e tij ndaj jush, por sot në ndikimi negativ të planetëve, do e kritikoni atë dhe nuk do të keni të kënaqur. Beqarët do qëndrojnë gjithkohës në pritje, por nuk do e gjejnë personin e tyre të ëndrave. Në planin financiar, nuk do e në filluar operacione të rrezikshme. Presni edhe pak. Falakon, a intervene ma? Operacione. Vesh mos më bukë gjuh me financa dhe mirë është. Asë një investim. Demi, a kush ka e dashë? Demi. Zëra qovë. Ka dojlë kjo. Që e bëqysh gjithë të arpë me në fjole operacion që të më shkonë menja. A jo që këmë pas në hajë një të problem. Të kështë të shakë e vujtë pri... No, no. Okej. Kalium tek binjakët, qiftet më shumë gjast do fillojnë të mendojnë për një lidhje më serioze gjatë kësaj dite. Imagina gjatë kësaj dite. Gjatë kësaj dite me shqip. Sot është dita që ka në mendu për një lidhje serioze, specifike në maksimum. Pra ju që jeni të lindur në maj i bje, mesi maj dhe dikun ka do ditë qëshorit një dhe ditë asë disë shqipja. Unë kam një pytje kështonë, a ti do kështë me kanë e pramë të vre? Së me që në pramë të diqysh. Po, gjetë të me tonë. Ti, mirë, nese best of. Vikendin e li ka tre ditë se nuk e di ajde. Halim dhe po. Gjithë më zhatë. Dilën i do këtë e hanë. Para me në kuku. Kja met, njërës kja met. Okej, vazhdojmë edhe një pjesë mbetër për binjakët. Beqarët nga ana tjetër, pas aventurave kalimtare dhe pa të ardhme, do mendojnë të kryo një lidhja fatgjate. Pak dëshpru se kjo për binjakët. Po. Mundësit nuk do mungojnë, në planin financiar mësu alarmoni me vështirësit e para që do ju dalin, por të regohëni të kuzem shumë. Okej. Kaluim të gaforja. Të ngujt me përnjënge. Ashtë ilje. Une ja. Une gaforra. Kjo është ofendim për mu. Virgjerisha. Unë jëmë të ofendu. Virgjerisha. Po, amo, që nga kjo mëtë, përdu me liru së të djenë. Gaforra, unë jëmë se mu ofendu. Son jëmë virgjerisha, dhe që është jo nuk munda, nuk munda. Okej, nuk ka e të njëtë. Në jëmë që e fundit më sëmë qërë. Unë atë qërën se kom nga forës. Në gjatë kësaj dite, ju gjithë shka dëshkoj mirë në dërmjet jush dhe ati që keni në kra. A, që kështë të dhe? Anullohet një konosje. Herë pas qërë nuk dhe ju pëlqejnë ato që dhe ju thotë dhe kjo mund të ndez dhe bate. Në beqarët do vazhdojnë të kërkojnë ku do princën e kaltër. Por mundësit për ta gjetur do jenë të pakta. Financa do vinë duke u përmirësuar falë një shumë të ardhurash që dua dhërojnë njësa familjarë. Pas keme marë dhërojtë. Kështu gjatë. Nuk e nështë i këmë dodatë. Nuk e di sot planetet nuk qenë ka në anën e asë një shani. Jo, sot janë normal ato. Janë që u keqë dhe planetet. Kalim të kluani, do keni nevoj për më shumë siguri sot në jetën tuaj në qefë, në mënyrë që të merë një vendime të rëndësishme. A i kena lezu demin? E po i dyte. Që ta është për Auloni. Se po më pysin që a tha për demin. Veç këthe e pak i tu. 2-3 minuta. Tek Luani, beqare do jenë shumë joshës dhe do kenë fat në dashuri. Jeta e tyre do marë një tjetër këthes edhe më të bukur. Në planin financiar, fatit do jetë në anën tuaj. Kështu që nuk do keni për qëfar të shqetsoni. Mund të kryeni edhe shpenzime të damës dashme. Sa e realizoj Luanin, kujtuat një linda, e ta një thëmë ashtë ju përshëtohat i qka. Po që tek shpenzimet, po ju përshëtohat. Njërës, do gjoni me vëmendja, tash është Virgjeresha, jemi në kanal 8, në YouTube, edhe televizion. Në kanal në gjithar në YouTube, mund të gjeni me emrin Dita Ere. Edhe pse Ili ka deklaru që asë një dit nuk ju ka
për shtatër. Ja, edhe nuk i besoj, po kam qenë me ndëgju dikush. Veç hyni në kanal 10 live në Dita e Re edhe sheni. Okej, njëra shtelje. Ditë pasionante dhe emocionuese kjo e sot mja për të dashuruarit. Do e kaloni me partnerin çdo moment të lirë dhe do arrini të flisni hapur për gjithçka. Beqarët do t'jenë të kënaqur edhe me ndonjë aventurë kalimtare. Çike beqarët s'po më punë fat. Kto më shta buske. Gjence. E vazhdojmë për gjencen. Beqarët do t'jenë të kënaqur edhe me ndonjë aventurë kalimtare, të cilat nuk do mungojnë për asnjë moment. Aventurire. Skalzë. A po lexon atë që dita farmir kë? Jo. Shëndriti po ngushtan, se po e den që farmir. Në kalujmë tek peshorja, ditë shumë e vështirë dhe e mbushur me probleme të shumëta, kjo e sot mja për të dashuruarit. Nuk do jeni për asnjë moment të qetë dhe kjo do ju mundoj pa marë. Beqare do bëjnë sakrifica ja çdo kufiri për të gjetur dashurim, por sërish nuk do ja dalin dhatë. Nuk e një sa negativë sartë. Qenë ka që s'pjallin ka dhatë. Edhe po vazhdojnë. Në planin financiar nuk është momenti për të marrë hua edhe nëse situata do tjetë e vështirë. Dhe më thunë asë borgja. Më s'ka bësës më në shmugja. Kalium të ka krepi, asë për ju situata në qift nuk do tjetë e favorshme, do t'jeni kokëfort dhe nuk do i pranoni me letësi ato që ju thot partnere. Nëse vazhdojni në këtë mënyrë, mund të shkatroni gjithë atë që keni ndërtuar deri më sot. Beqare do kënë ndryshime mjaft pozitive në jetën sentimentale. Bëjni sytë katër ku do që shkani, bugjeti nuk është në gjendje të kete. Kaluim të këshigjetare. Dite vështirë kjo e sot mja dhe për ju. Do kujtoni gabimet e njëri tjetrit dhe besimit do ju venitet. Jam pikrisht yjet ata që do t'jenë të pozicionuar keq në qilin tuaj dhe do sjelin probleme. Beqare do kënë takime pa fond, për nuk do vendosin dot se cili përsa një përshtatet më tepër. Në planin financiar, gabimi më i vogël mundet fatal. Nuk e di nuk pas në lexuar asë një dit me kaq shenja që ka me pas momente negative gjatë ditës. Me qëta dhe koha. Me koha një ndo përshtatë për mduket. Kalim të gëtësjope. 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 Sa dhe qëndroni më te për ko me partnerin tuaj dhe do flesni gjerë e gjatë për të ardhmen. Në mbrëmja mund të merë një surpriz të këndshme e cila do e ndez atmosferën. Beqare do të ke një ditë të ngarkuar me punë dhe angazhime e zdo kënë kohë të mendojnë për dashurin. Në planin financiar mos prisni që situata të përmirsohet vetë për merë një sa më shpejt masa. Okej, kalujmë edhe të kujore, edhe shenja e para fundit. Ditë premtuese dhe mbushur në momente harmonike, kjo e sot mja për të dashuruarit. Marë më fond një shenjë që pas ka me pas harmoni. Një ditë me harmoni. Gjërgonë e pata. Po, edhe të e pata. Marë si dhe ju nëzitë të tregoni më të hapur dhe të flesni edhe për gjëra që më parë nuk kini mundër. Beqarë dhe takojnë personin që aqë shumë e ka nëndruar. Sektori financav do tjetë gjithkos imbrojtor kujdes, kjo nuk do të thotë që ju të shpenzoni sa të donim. Ta shëndriti po e gati. E kemi edhe shenjën e fundit, që normalisht kjo së qenë nga përshëndritin. Kjo e sot mja do tjetë një ditë mrekullueshme, dëmdëm, për ata që janë e lidhja. Edhe ata që do të ullëtojnë. Atmosfera në mbrëmje nuk do tjetë e ngrotë, por e zjartë. Përka ditën e përknaci pa fond. Edhe beqarët do ke një dit me fatë të mbushër, me takime impresionuse. Në planin financiar, pritëm për mirësime për shkak të një projekti të sukses shumë që dhe përmbëllë. A din qysh, në që shka përshkoj ka mirë shëndrejtë tje, pasion, zjarë, për mirësime, finanza. Ledzoj për një faqës tjetër. Së shkje jemi. Ledzoj për një faqës tjetër, urgently. Të lutëm, të lutëm. Unë të dash me luën gjitha. A ke mundësi veç me hytë horoskopi? Peshqit për ditën e sotme. Qka së pëlqenë të? Se totalisht ke për ata që janë lidhje. Për beqarët kur që? Okej. E, për që ta për beqarët do tjetë një ditë zjarë, se një mbra një zjarë. Për që ta ditë zjarë, ke ditë me takime. Dhe të e kinë takim shëndet. Takime të kina për shdit. Po, ta një kina më hangur bokë.
Tani kafe. Tani kafe. Çaj takimi jon. Tani dalim foto me familje ka. Tani mazrat nesër çka kemi. Nesër. Nesër. Nesër best top po shkojna. Best top. Nesër edhi po shkojna. Nesër po ka shku në hëllë. Nesër edhi po shkojna. Nesër po shkojna. Okej, diri sa vlera ma gjeni horoskop për shtatëm. Që i dajtë gjithë mirë. Ne po presim dëm-dëm. Se nuk po laguemi jo. Okej. Pret. Shpresë të gjithë në një shëndriten që i ka pun të mirë të stetës. Ja, vleri. Okej, okej, gjitha. A ta bojnë në një sfilat me Elin disa ta gjantë? Në sfilatojnë. Okej, jo, tha. Okej, peshqit. Peshqit se nuk kema herët. Again. Nesër do keni ende një hënë të mrekullueshme, cila mund të rezervoj përvoja të reja stimuluse për ju. Po fitoni me shumë grind dhe vendosmëri e një kosisht po rikuperuani shumë. Nësë jeni duke ndjekur një projekt të rëndësishëm, mos e nga dalësoni, por përpeqëni të përfundoni atë para qëshorit. Qëndret, kush është Hona? Planje. Hona është të përshtatë sa dë pak. Qëra, qëndrit është gjithmonë me projekt, e kështu që... Vjerë më falë që po të njerë punë, po të shumë ale dua njerë ga forën. Prej që soja? Vështë njerë po, do më thonë kësaj dërtetës. Së që ato e mërë... Prej dërtetës. Okej. Dhe në ti një luani, në nëjë thënë shkatë kej që aty se mirë është. Për mi e një për mu. Po, të pash mirë i shpanë dë njerë, bëllë tu ga forën. Okej, dhe kjo nuk është kashë, dë Kjo hënë e bukur dhe tjetë një preludi asaj që mund të presnin një javët e arshme, kur Venusi dhe Mërkuri gradualisht të largohen nga kohë i këndërt. Pra ndaj të gjitha shqetësime dhe përplasjet e përjetuara deri tani do të zgjidhen. Mos u pëndoni nëse keni marrë vendime të caktuara në sferën e punës. Okej. Ka që keshem. Në duatë rëpikje. Bravissimo. Që është djetë kër është Erblini në regjim? Po, se Erblini është gjithmonë. Hajde, Erblini, Eduard,